Një projekt i Bashkimit Evropian po nxit ekspertët e kulturës në vendet e Evropës juglindore të ruajnë dhe përdorin për turizëm ndërtesat e periudhave diktatoriale. Sipas specialistëve shqiptar, në fund të projektit, një seri ndërtesash në Tiranë dhe Durrës të ngritura gjatë periudhës fashiste dhe diktaturës komuniste do të hyjnë në itinerare turistike ndërkombëtare nën kujdesin e BE-s. Njofton korrespondenti Iliriana Golli. Një grup specialistësh të kulturës po punojnë në Tiranë dhe Durrës për të mbrojtur dhe dokumentuar ndërtimet e regjimeve totalitare pjesë e projektit Atrium, i shtrirë në 11 shtete dhe financuar nga Bashkimi Evropian. Projekti studion arkitekturën e regjimeve totalitare të shekullit të 20 dhe menaxhimin urban të tyre dhe përfshihet në fondet e Bashkimit Evropian për Evropën Juglindore. Periudha e tranzicioneve gjithmonë është periudhë që problematike për sa i takon arkitekturave, sepse nuk ka një linjë të qartë zhvillimi. Në këtë arsye, në këtë logjikë, të gjitha këto objekte të periudhave të ndryshme, që kanë një dimension historik, ndihen të kërcënuara. Prandaj ky projekt lindi, dhe jo vetëm në Shqipëri, po dhe në u vlerësuaj zakonisht shumë dhe në vendet e Evropës lindore, të cilat kanë të njëjtin problem në thellësi. Qëllimi i projektit Atrium mbi këtë trashëgimni të pazakontë është që kjo arkitekturë e regjimeve totalitare të shekullit të kaluar të kthehet në burim të rëndësishëm të zhvillimit vendor. Në fund të projektit 3 vjeçar që mbyllet vitin tjetër, specialistët do dorëzojnë një dosje në Bashkimin Evropian ku gjithë këto vende dhe ndërtesa përfshihen në itineraret kulturore turistike ndërkombëtare. Me projekte të tilla siç është projekti Atrium për shembull, mundohet që të kufizohet ai presioni shoqërisë, ai presioni kautizmit mbi këto objekte historike, që në fund fare janë dhe objekte të memorisë tonë kolektive. Dhe në këtë arsye, ky projekt promovon kujdesin që duhet të kemi ndaj kësaj pjese të historisë tonë, të cilën ne nuk mund ta mohojmë, ne mbajmë qëndrime historike, por vlerësojmë arkitekturën si dëshmitar historik. Në projektin që studion ndërtimet fashiste dhe komuniste në Tiranë dhe Durrës, krahas Shqipërisë janë përfshirë Italia dhe 9 vendet e Evropës juglindore: Slovenia, Bullgaria, Hungaria, Slovakia, Rumania, Greqia, Kroacia, Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. Ndërtesat e periudhave diktatoriale në gjithë këto shtete do të përfshihen në një itinerar kulturor ndërkombëtar, duke i kthyer ato kështu në një burim zhvillimi vendor. Bashkia e Tiranës ka detyrën të përcaktojë kush janë rrugët për ruajtjen dhe mirëmbajtjen dhe rivlerësimin ekonomik të këtyre kësaj pasurie, tashmë jo të zakonshme. Unë mendoj se secili nga ne duhet bëja atë pjesë që i takon personalisht, domethënë të kujtoj, për respekt atyre që të paktën në mosën e vet, prindrit tan ose gjyshrit tan e kanë vuajtur, të kujtoj duke parë, duke mirëmbajtur, duke mbrojtur edhe ne vet personalisht secili nga ne këto objekte, respekt të këtyre periudhave dhe kësaj vuajtje që neve kemi kaluar. Tirana dhe Durrësi ruajnë një seri ndërtimesh nga periudha e para luftës së dytë botërore, ku dallohen qartë ndikimet e arkitekturës musoliniane, të tilla si universiteti, banka qendrore, ministritë dhe bashkitë, vila mbi kodra dhe rrugë tregtare, pa përfshirë edhe mjaft ndërtesa të viteve 60-70 të shekullit kaluar. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.